lutem, të lutem. Si quhet vajza? Ela. Emocionet, nuk e di, është, mendoj se është ndryshim i vështirë. Edhe ti ke emocion, është shumë. Ky 7-vjeçar, si shumë bashkëmoshatar të tij, nuk i mbajti dot lotot kur u nda nga mami dhe hyri në klasën e parë. Të largohej për disa orë nga joma, ishte e vështirë sot. Me të hyrë në klasën e parë të shkollës 1 maj, mësuese shpresa me shamin në duar, ju fshinte lotot të vogëlushve dhe ju thoshte fjalë zemre për t'i ndihmuar të familiarizoheshin me ambientin e ri. Nxënësit e klasës së parë këtë vit mbajnë në duar abetaren e përbashkët të unifikuar, ashtu si moshatarët e tyre në Kosovë. Të përgatitur me dije nga parashkollori, fëmijët jo pak surprizojnë kur mësuese shpresa u kërkon të lexojnë shkronjat e alfabetit mbi drasën e zezë. Të tjerë gërmëzuan emrin e tyre duke i gjetur me lehtësi shkronjat në abetare. Lutem, a mund ta gjesh gërmën e emrit tonë këtu? Mundet? Si fillon? Mundet? Mësuese shpresa mes emocioneve i gjen kohë të na tregoj ndjesitë e saj. Rrugtimi 4-vjeçar me këta vogëlush sapo ka nisur nga ky çast. Për sa vitesh je mësuese? Ciklin kam 22 vite mësuese dhe çdo herë duke sikur jam mësuese për herë të parë. Unë uroj suksese fëmijëve nxënësve të mi dhe suksese të gjithë fëmijëve që fillojnë shkollën për herë të parë. Betarja, e cila është e unifikuar dhe do kemi një rrugëtim të gjatë me fëmijët, edhe këta do njehen më mirë me abetaren, do mësojnë të shkruajnë, të lexojnë dhe do punojmë. Emocionet e fëmijëve prindrit i fiksuan në albumin e kujtimeve. Jo me pak krenari thonë se gjuha shqipe do të mësohet njësoj në gjithë hapësirën shqiptare. E për këtë i konsiderojnë fëmijët e tyre me fat. Edhe një herë bashkërisht, do të thënë krah për krah njëri tjetrit, dhe pse jo, ashtu sikur se tham, Shqipëri, Kosovë, bashkërisht unifikim, gjë fantastike. Tregon që ne jemi një dhe një do mbetemi gjithmonë. Ju falenderoj. Kjo është një risi e jashtëzakonshme për fëmijët që marrin një abetare të bashkë. Abetarja është unifikuar me Kosovën, ishte ndryshme nga fëmija i parë që ka bërë klasën e parë para 4 vitesh. Si pas të dhënave nga Ministria e Arsimit, 29.000 nxënës ulën për herë të parë në bankat e shkollës. 28.000 nxënës nisën klasën e 10, ndërsa për herë të parë u hape dhe gjimnazi për fëmijët që nuk dëgjojnë. Nxënësit e klasës së parë përveç anglishtes, do të mësojnë edhe kodimin përmes lojrave në lëndën e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit. Thank you.